për informacione më të fundit, mos harroni të abonoheni në kanalin tonë. Fiku. Fiku nuk do të mungoj kur në kohën e ti në të rrëvizat tona për çdo sëmundje e çdo gjendje. Në 100 gram ka 70 kalori dhe 80% ujë. Ka vitaminat A, K, B6, B1, C, B2, B3. Ka 20 gram karbohidrate, 0.7 gram proteina, 0.3 gram yndyr, 3 gram fibra. Mineralet: mangan, magnezium, kalcium, bakër, hekur, zinc, fosfor. Vadalëson plakje dhe vitamin ato nës. Redukton kolesterolin e keq. Dihmon në pagjumësi duke lënë pas edhe disa qajra bimore. Është stimulant i mirit rurit dhe rritjes së memorjes. Shërben në kurimin e koditit, kapsulogut, kancerin të zofës, antikacerogjeni në qizë, gjirit, rezoreve, rushkris, kancerit të dëpurës dhe trurit. Dihmon në stabilizim në reakcionit, pastron gjakun, shëron zërin e njirur, zbërthen rërën në kristalet paratin të retës e veshka, dihmon në kurimin anemis, parandalon në ronin e flokëve, parandalon epilepsinë dhe dihmon në këtë sëmundje, forcon mërqinë e detoksifikon e regeneron, antistres, ullës i ankthit, lufton depresionin, parandalon rrudat, regeneron qelizat e lëkurës, trajton paralizat e ishemika, trajton ulcerat, helicobacter pylori, trajton disa nga problemet e lëkurës si myk, psoriasis dhe akne. Për informacione më të fundit, mos harroni të abonoheni në kanalin tonë.